Komisariatesh. O shkërdhefsha Denisa kurvë se ta kanë qi gjithë kush ka mujt ndaka, ka zbraz karin, qifsha rëp. Ta ka shkërdhyat bushtër, qifsha racë mbirë byth. Shkërdhefsha motrat edhe burrat e motras, ti shkërdhefsha qet kesh vis. E se kish hajt nga fise, i fisi jem ka me ti qita në rëp të motra ty. O, kosak pill motra! O, shkërdhefsha Denisën mbirë bythës, qifsha rëp. Ta qifsha Denisën në sy, ti shkërdhefsha ta në rëp e motra qatë më e dera shpis. Suku ta ka shkërdhy më qifsha rëp, që ki po dhe vitet e ta shi gruna i lim hot, i lum kar i limit. O limo, të lum palla kar që ja ki shi nuse në rëp qimit. Se s'del me kërku falje, o të qifsha motrën. A the veç që të del kërkoj falje, o të qifsha rëp. O të shkërdhefsha Denisin birë bythës, o të qifsha nerën e familjes. O, kozak pidh ropshi. O të qifsha Denisën. O, i Denis, o, i kur. Zira maj pidhit i pim kajt me dorë. O të qifsha nerën e familjes. O kozak, o të qifsha rëp, po dil kërko falje, do të qi motrën. Do të shkërdhejmë byth ty edhe dënarën. Mërë të qifsha racën byth. Do ta shi grun shtatzon ashtu sikur e ke. Në sy të qifsha familjen byth. Aj Denis, aj kur. Zire pidhi ta qim, o të qifsha rëp. Pidh motre. A? Isha ja se është, jam të shi pak Denisën. Po. Oj Denis, o të qifsha rëp. O të shkërdhefsha nerën e familjes të e qifsha rëp të kozak braqi. O djali pa besë, o të qifsha racën. Kush ka fry ty mërë pjell motë me posi njësh? A? Qa kari me to se? A të qa qirët? A dhe ishte mirë për pukune, nga më retru, edhe. Oj Denis, aj kur! Zire pill t'i bim kajt me dorë, o qifsha rëp! O kozak pill motra, o qifsha nerën e familjes, ti shkërdhefsha qa ke në fis, ma të fortin fis ta qifsha, ti shkërdhefsha burrët e motrës, e pillin e motrës. Jo, e pilli rob, ka thonë të të kërkoj falje, s'ka dalë pilli rob. Pill motra. Me mu të merret e i motrë qimit, ja qia të rob në pill. Y qifsha rob të rob qim, djalë pill motra i babes. Shkërdhefsha behijen, go, go behia, të hongër kar bythës, go Denisa, të hongër kar gojes, go Gozaku, të hongër kar mbyth, y qifsha motrën, shkërdhefsha nerën e familjes, motrë qim, djalë qifsha rëp, ma pill motrë djalë, e mos di të thasë të kam lënë lek në burg se qi rëp, qi familjen, o pill motrë, o qifsha rëp, shkërdhefsha nerën e familjes, behia kurva, y qifsha behijen, 50 ca vjeqe hakar, si mush, qifsha rëp. I kanë gja Denisës, se Denisa i kanë gja behijes, vjerrës. Po e ka se na kanë qa kari në burë. E ka ti usë se pa qirë, se s'me emri lëllej vari karisi, mi dhonë famë se pa qirë, edhe ty po ta qi nerën e familjes, pjellë motre. Na kanë rrujt kaj, na kanë rrujt pjellë motre. Kush i fryt të pjellë motre, do me bë dënëncim ta. Pa kujt i plasi kaj për dënëncim i herë. Më mrrut maja kajt mu si bë dënëncim ai pjellë motre. Që të bë që ti në bagazh? Ha? Hajde mërë burë qia motrën pjellë, a shkoj pëqim një pjellë, vëri karin. Prit mos vinë çunat e katrorit. Mirë prit. I ka lok mos na çaj karin, i ka re vari karist. I ka re, i ka re. E kështë qiva rëp të ty. Pjellë motre. A ke ta shifsha motrën, ta shifsha familjen, ti shifsha, që të kesh për zemër, shikën e vllaj ta shifsha, shikën e motrën.